Kur Merdi vajzën, vajza, po e quaj vajza në audicion, ndodhi, jo, nuk e di ai Luana, Luana ndodhi një incident, ndodhi një incident shumë i lezetshëm. Hapet dera dhe futet Luana. Luana. Të them të drejtën, unë e kuptova më një herë. Do të thonë e kuptova, janë duart molla Adamit, nuk e di, dhe i thash urdhro. Tha kam ardhur të marr tha rolin e amerikanes. I thash nuk ta jap dot. Tha më pse s'ma jap? Thash nuk ta jap dot sepse duhet jemi sinqert me publikun. Pra nuk të shes dot për femër, nuk të shes dot gjini femërore. Ti mund të jesh drejt asaj rruge, po unë nuk të shes dot sepse mund të dalësh me zhartiere, mund të ndash siç është edhe në film, pra duke bërë dusha, pra nuk të shes dot. Nëse historia do ishte që djali ka dy dashura, dy femra dhe një transgjinor, jam shumë okay. Ta them të drejtën e mori pak ky është tha diskriminim, tha nuk e kuptoj, tha e mori pak personale. I thash të lutem mos e merr personale. Nuk është diskriminim. Jam të respektoj për atë që ke vendosur të bësh me jetën tënde. Ne bëm një temp për disa njerëz të cilët dhunonin apo ngacmonin seksualisht qytetarë të ndryshëm tek kodrat e liçenit. Dhe nuk e di për çfarë arsye pati një sulm sikur ne i paragjykuam. Unë nuk i paragjykoj as pak. Unë dua që në këtë shtet gjithë secili të respektoj ligjet dhe rregullat e këtij shteti. Mund të jesh transgjinor, mund të jesh homoseksual, është ligji mbi të gjithë është ligji. Pra nëse ti del në rrugë, nëse unë ose një djalë heteroseksual, do ngacmonte një vajzë minore në rrugë, sigurisht do shkonte në kokrë të burgut. Atëherë pse me një preferencë tjetër seksuale u dashka ngritur shoqatër për ta mbrojtur, për çfarë?